shtyj lajdhje për njerëz, po largohet, o po i lumtër jam. Masit kryn pun me këtë shtyllë, kanë me vazhdu me zëvencu shtyllën tjetër. A je i lumtër tash i mamë fund ki me mshel derën? Bërë, ma një lumtër që shë jam me mshel derën. Apo ju kujtohet storja e fundit që e bona te rruga Liliana Çavolli me ato dy shtyllat elektrike që i këdëshin me juro në bërë? Ua, qëre qape mojka. Të me thonë, rrezik konstant, sa herë të kalojsh. Vetëm dera e mon, me bo me largu derën, se qëre, dhe me thonë, këtë ka fillu më hi banderën në derë. Edhe veq isha i kësha këpuk që tash, trak, trak edhe ishë në gjukë. Masa ne ata letë le ti drejtojnë shtyllat e kablat e. Sot, Komuna e Prishtinës ka ardhë me intervenu, me i zavencu shtyllat. Tash e pas kam vendos po mdoket të betonit. Ka qenë e drunit edhe ka qenë buz ramjes. Shtylla e vjetër njerëz, po largohet, o po i lumë të rjam. Fantastike. Masit kryn pun me këtë shtyllë, kanë me vazhdu me zavencu shtyllën tjetër. Te ajo dera e famshme që su mshel 3 vjetë, ju vazhdoni me mshkërujt njerëz, në krejt referatin që ma qëni, komunikatën që ma nisni në mesaj, qoftë TikTok, qoftë Facebook, qoftë Instagram, siguroni me posë ose video ose foto të gjendjes, edhe une kom e umunu mi trajtu se cilën me prioritet. Kjo është shtylla tjetër, e cila ka qenë po ju kujtohet momente që kjo derë nuk u mshel një 3 vjetë që derë. E kësë kom mshel edhe kom lidhë vetë, për arsyës të siguri se ka mujtë me ndonë. Dhe është që veç ka fillu këtu me hi, kjo më sharru më rana dhe qëto ketë qëto jakën bonë, po, qëto sanime. E do me dhonë ketë derën e ke sakrifiku për që shtilë. Po që dash, gjdo senë po të të me bo vetë, po. Teri momentin e fundit, sashtë momentin e fundit mos pa të rëvdolje, po. Pas ju bënë në dy shtilë dhe kjo dhe kjo. A je i lumë tër tash i mamë fund ki me mshel derën? Ka thonë, Zoti që jena lagje mirë, atë e kumë po për siguri që ka ne qelë që kemë napë s'kumë pas probleme, po. Okay. Edhe nuk është zgjidhje kjo, atë nuk është zgjidhje. Shout out Komunës Prishtinës që kanë intervenu më rëna 24 orëve. Hajtë një follow, gure më bacolle nëse spritën. Masit pëtdalë shpesht që aty nuk të kushton kur që krejt kontent jam publikohet në nacionale, emër me cilin mëni mëna qitë në YouTube, në TikTok, në Facebook, në YouTube.